Nisi me diell, por moti till nuk mbretroi gjatë krejt të hënës në Kosovë. Stuhia që pasoi rozoi një pam në Prishtinë që mbyti një person dhe lëndoi një tjetër, derisa me jetë pasoi edhe një burr në Rahovec që u godit nga rufeja. Nga shkaktari i njëjtë vdiq edhe një person në Prizren të Premten. Moti till gati i përvjetshëm në fund maj dhe fillim të qershorit, sipas njohësve të fushës, sebeb ka ndrrimin e stinëve. Nuk ndrohen heq tazi, por ato ndrohen duke pasur lëvizje të masave ajrore, duke ulur shtypje atmosferike, duke krijuar kushte për rreshje dhe stuhi. Kjo periudhë njihet si problematike edhe në bujqësi, me që shkakton telashe tek disa të mbjella. Të ndikon edhe në sektorin e bujqësisë edhe në konditat tona agroekologjike dhe sigurisht që për rezultat përfundimtar të kësaj gjendje do të kemë edhe prodhimtari jo të kënaqshme në raport me ato që ka kemë planifikuar. Qytetarët duhet të dinë edhe si të mbrohen në ditët me mot të ligë. Nuk do të jemi pika më e lartë në një vend, ta quim në një kodrinë apo në një vend tjetër, ose nuk do të kemi të hapura dritare, të rrimë afër dritareve. Aliu thot se nga mërkura do të nisin rreshje shiut që pritet të vazhdojnë edhe ditëve në vijim.